Tani kanë të ndërruar shikues, sepse do të shkojmë drejt për drejt tek Ministria e Brendshme, është Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi në deklaratë për media në konferencë për shtypë. Gati. Ditët e fundit jemi tronditur të gjithë nga dy ngjarjet një pasnjëshme. Një aksident tragjik rrugor me pasoj 4 jetë njerëzish si rezultat i shkeljes së çdo rregulli shpejtësie nga ana e vrasit, dhe një tjetër ngjarje me armë zjarri ku humbën jetën 4 persona për një parcel plazhi në Velipoj. E mirëkuptoj plotësisht shqetësimin publik që kanë krijuar këto dy ngjarje, si dhe ankesën e zëshme ndaj policisë shtetit. Por, dua theksoj fort se policia e shtetit për të jetë metave apo dopsive të saj dhe përmisimeve të mëtejshme që duhet dhe do të bëhen, as nuk ndjek çdo makinë që lëviz në rrugët e vendit e as nuk mund të parandaloj një sherr në orën 1 të natës midis dy fqinjve. Të dyja rastet fatale kërkojnë sigurisht në radhë të parë një reflektim nga të gjithë. Pa përjashtim, përfshirë këtu dhe policinë e shtetit, së cilës gjatë mandatit tonë të tretë qeverisës, do t'i vije në dispozicion edhe dron super inteligent, si dhe një sistem modern monitorimi rrugve, që gjeneron në Korea. Ju po ndiqni këtë deklaratë për median të ministrit Brendshëm zotin Çuçit, presim për të rikthyer, është ndërprerë në mes deklarata, zoti Çuçi flet për ngjarjen e Velipojës, ku shpreh keqardhjen e tij, por përmend faktin që policia nuk mund ta parandalonte atë çka ndodhi në pas mesnatë, pra në Velipoj. Por ishte vetëm fillimi i deklaratës ministrit Brendshëm, sepse do të presim për të rikthyer. Pari, këthehemi. Në tri raste, si a i Shkodrës, Vlorë dhe në Fier, janë ndaluar në flagrancë nga strukturët e policisë shtetit për ambajtje paleje tri shtetas me precedent të rezikshëm penal, rezikshmërisht shoqërisht të rezikshëm, madje në një rast arme e zjarit që mbaj paleje kishte edhe fishek në fole gati për qitje. Por fatkesisht, prokurorët dhe gjyqtarët, si rasti i prokurores Edlira Cufi në Shkodër, apo dyshja e prokuror gjykatës të Elona Alvora dhe Albert Spiro në Vlorë, si dhe prokurorit Alvora dhe Albert Spiro në Vlorë, si dhe prokurorit Erin Dravica e gjyqtarit Piro Sota në Fier, për kundër kushteve të pa diskutushme të flagrancës, kanë dhënë masa lecuse duke i quar në shtëpi të pandehurit, me gjithë se minimumi i dënimit për këto vepra penale është 3 vjet heqje lirie. Ose nga ana tjetër, pavarësisht shtrëngimeve e reja të futura rishtazi në kodin rrugor, vendimet e disa gjykatësve të tjerë për aksidentet rrugore me pasoj vdekjen apo plagosjen e disa personave, janë në gjykimin tonë skandaloze dhe në keq interpretim të ligjit. E pra, këto janë fakte që dëshmojnë qartë nevojën për një reagim të shpejtë dhe energjik nga ana e inspektoratit të lartë të drejtësisë dhe strukturave të reja drejtuese të sistemit gjyqësor ndaj individëve pa përgjegjshmërisht të rrezikshëm për shoqërinë tonë. Këto sa përmenda nuk janë ndërhyrje në punën e gjyqësorit dhe institucioneve të tjera të pavarura, por shembull uluritës të asaj se si nuk duhet të jetë forca e ligjit ndaj atyre që shkelin atë. Jo më pak skandaloze ka qenë dhe gjendja me marrjen e administrimit të plazheve. Tani ka rregull dhe procedura transparente në ndarjen e tyre përmes shërbimit nga platforma e Elbenia. Policia e shtetit nuk ndan parcela plazhesh për administrim, por vetëm zbaton ligjin për mos prekje në hapsirave të plazhëve publike, të cilat janë rikthyer njësoj si dhe mbrojtja policore ndaj ndërtimeve paleje pas dekadash xhungëlizimi në zonën bregdetare. Kanë vënë
se disa flasin më të madhe për rritjen e kriminalitetit apo fataliteteve në qarkullim. Por kjo është thjesht e pavërtet dhe faktet dhe shifrat pohojnë krejt të kundërt. Përsëris, kjo nuk do të thot as pak se policia shtetit nuk ka dobësi jetë meta dhe pikërisht pse jemi të vetëdijshëm për këtë, po përgatitemi për një fazë të re të reformës dhe forcës parandaluse dhe goditëse të policisë shtetit. Brenda kësaj jave, do të nisë një ndryshim i thellë me titullarët e strukturave të policisë shtetit në nivel qarku, që do të shtrihet hap pas hapi në nivel kapilar në çdo komisariat të territorit të Republikës të Shqipërisë. Po ashtu, do të krijohet një kuadër rregullator të ri për të futur praktikat të hetimit të ardhurave edhe të drejtuesve të makinave të shtrenjta që kapen në mënyrë të përsëritur në kundravajtje ligjore në qarkullim. Nga ana tjetër, do të shohet më tej dhe do të përfundohet pajisja e efektive të qarkullimit rrugor me kamera trupi. Komisariati digital po forcohet nga pikpamja teknologjike dhe operative. Dhe më herët se sa vonë do të jetë në dispozicion të çdo qytetari për të bërë krahë policisë shtetit në identifikimin dhe ndëshkimin e shkelësve të ligjit. Më lejoni të përfundoj duke siguruar të gjithë se ne jemi plotësisht të vetëdijshëm për sfidat e kohës dhe nevojat e çdo qytetari shqiptar, ndaj garantohet se shumë shpejt të gjithë do të apërtim ndryshimin e më tejshëm për të mirë të policisë së shtetit. Faleminderit. Po. Nga. Tani, në lidhje me databazin e armëve që qarkullojnë në Shqipëri pa leje, apo jo? Unë besoj se do të ishte një utopi që ne të besonim që jo shteti shqiptar që trashëgon nga e kaluar e afërt një histori të errët të shpërndarjes së armëve pa asnjë kriter në pothuajse çdo shtëpi shqiptare, por çdo shtet, besoj unë, edhe me një nivel më modern se shteti shqiptar të funksionimit, nuk mund të ketë një database të armëve që nuk janë me leje, sepse do ishte absurd. Ajo që bëjmë ne dhe që përsërita dhe e thash dhe në deklaratën përshtyp, është që ne të mundohemi të parandalojmë përdorimin e këtyre armëve me sa mundemi. Dhe rastet që na vijnë nga gjyqësori, nga prokuroria, pikërisht janë raste që pengojnë punën e policisë shtetit në këtë drejtim. Si dhe është përkundër vullnetit të gjithë shoqërisë shqiptare që element të rrezikshëm, shoqërisht të rrezikshëm apo me precedent penal të dënohen me maksimumin që jep ligji në rast se kapen në flagrancë me armbajtje pa leje. Dhe tre rastet e fundit vetëm në qershor, ku tre personazhe shumë të njohur të botës së krimit janë kapur në flagrancë me fishek në fole gati për qitje. Dhe prokuria dhe gjykata e ka parë të syshme që ata të kenë masa lehtësuese dhe të kalojnë hetimin në shtëpi. A do donin shqiptarët më shumë se kur sot dhe siç kanë reaguar këto ditë të nxitur nga një ngjarje e ndodhur para dy ditësh pikërisht në këtë drejtim që duhet të dënohen këta persona? A do doni shqiptarë që të ishin burg këta persona? Pa diskutim që po. Kështu që prandaj i bëjmë thirrje që ligji të zbatohet me gjithë forcën, siç e ka parashikuar ligjvënësi në lidhje me armbajtjen pa leje. Për sa i takon
strukturimit policis për të shtuar edhe gjandëmërin. Këto janë diskutime, nuk ka një projekt konkret sepse ende nuk shifet në një arsye fort që të fusim një struktur të re ekstra, kur ndërkohë edhe vende që e kanë këtë struktur tashmë po e shkrin brenda policisë së shtetit. Ju kujtoj këtu rastin e Turqisë që është një nga rastet më përfaqësues të pasjes së dy trupave polici dhe gjandarmeri, dhe vetë Turqia tashmë e ka fuzionuar, e ka përfshirë në strukturën e policisë edhe gjandarmerinë, sigurisht duke i dhënë kompetenca kryesisht territoriale, jo lëndore, gjandarmerisë në mënyrë që ta ruaj këtë dualitet gjandarmeri edhe polici. Atëherë, në lidhje me vazhdimin e përmirësimit të punës të policisë, sigurisht që mandati, ne jemi në prag të fillimit të një mandati të ri qeverisës, kemi marrë një besim të ri nga shqiptarët, na kanë deleguar sovranitetin edhe për 4 vite të tjera, kështu që pa diskutim që edhe në funksion të zbatimit të gjithë programit qeverisës për 4 vitet e ardhshëm, është e domosdoshme që të bëhen ndryshime për t'ju përshtatur edhe pikërisht vizionin që kemi ne për Shqipërinë 2030, kështu që kjo lidhet edhe me ristrukturim, pra me rikonfigurim të strukturave të partisë, po sigurisht që lidhet edhe me emra konkret, pa diskutim. Ju thash, ne do kalojmë në një nivel tjetër në administrimin e territorit, ne do kontrollojmë në mënyrën më moderne që është mundur sot në botë, në teknologjinë më të përparuar që ka sot bota në kontrollin e territorit, dhe pa diskutim që do jemi në niveli më të lartë për nga cilësia, se për nga sasia sigurisht jemi vendi vogël edhe nuk mund pretendojmë që mund të kemi një ndryshim sasior të madh, por për nga cilësia ju garantoj që do jetë në nivellet më të larta që ka sot teknologjia për kontrollin e territorit. Që të dyja ato shkojnë bashkë.